Në Kosovë, partitë politike po vazhdojnë debatet rreth tejkalimit të situatës së krijuar pas tërheqjes së lidhjes demokratike të Kosovës nga koalicioni qeverisës. Kjo partiri theksoi sot se dalja nga koalicioni me Partinë Demokratike ishte pasojë e mosmarrjes së mendimit të saj, veçanërisht gjatë vendimeve për privatizimin e Posës dhe Telekomit të Kosovës. Ky proces privatizimi është mbështetur sot edhe nga ambasada amerikane në Prishtinë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Java në Kosovë po përmbyllet pa një pajtim rreth rrugdaljes nga situata e krijuar pas vendimit të lidhjes demokratike të Kosovës për të tërhequr nga koalicioni qeverisës me Partinë Demokratike. Partneret e deritashëm të koalicionit qeverisës shprehin pikpamje të ndryshme sa i përket rrugdaljes nga situata e krijuar. Lidhja demokratike e Kosovës pohon se vendi duhet përgatitet për zgjedhjet e parakoshme të caktuara me 13 shkurt, ndërsa zyrtarët e Partisë Demokratike të Kosovës e cilësojnë krizë institucionale gjendjen e re të krijuar në vend, duke mos përjashtuar mundësinë që Kosova të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Fatmir Sidiu tha sot se zgjidhja e situatës duhet të jetë në pajtim me kushtetutën e vendit. Ju e dini se ka qenë ideja jonë që të shkohet në fillimin e marsit, eventualisht fundi i shkurtit. Është dekretuar data e 13 shkurtit dhe ne mendojmë se është data e përshtatshme për të bërë zgjedhje të mira. Absolutisht, por LDK-ja është e gatshme në çdo situatë jap thjesht përballjen e vet apo përgjigjen e vet për të nxjerrë rezultat mirë. Të dyja palët kanë shkëmbyer deri tash kritika të rrepta. Partia Demokratike vlerëson se shkëputja e koalicionit qeverisës në këtë periudhë është veprim në funksion të interesave të ngushta, ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës vlerëson se përfundimi i koalicionit ishte pasojë e pakënaqësisë me injorimin e saj. Ky qendrim u rithekësua sot nga kryetari i kësaj partie. Janë aspekte zinxhirore që lidhet, po ajo që ka qenë në finale apo në moment ka qenë thjesht qendrimi i shprehur jo parimor në seancën parlamentare kur është debatuar për privatizimin e Post Telekomit. Unë them se LDK-ja e ka thënë qëndrimin e vetë dhe thetohet tash, asnjëherë nuk ka qenë kundër privatizimit dhe nuk është truar adit, sepse janë kanë çështje paraprake se të privatizohet apo jo, por çështja apo kërkesa e saj ka qenë që të bëhet një përgatitje esenciale e një projekti që duhet të jetë në interes Kosovës në rrugën më të mirë. Rreth çështjes së privatizimit të Postës dhe Telekomit të Kosovës sot është deklaruar edhe ambasada amerikane në Prishtinë nëpërmjet një deklarate të lëshuar si përgjigje ndaj, siç thuhet, pyetjes së shtruar nga televizioni Klan Kosova për interesin e qeverisë amerikane dhe mbështetjen për privatizimin e Postës dhe Telekomit të Kosovës. Në komunikat thuhet se përgjigja në pyetjen e shtruar është thjesht mbështetja amerikane për një Kosovë të pavarur, demokratike dhe begatshme, që ndron prapa interesimit dhe mbështetjes për procesin e privatizimit të Postës dhe Telekomit të Kosovës. Ambasada me këtë rast thekson se minjanimi i ndikimit të qeverisë nga ekonomia është një element i rëndësishëm i përpjekjeve të mëdha për të luftuar korrupsionin. Ajo e cilëson befasuesit se shumë prej njerëzve të njëjtë, cilët janë më të zhëshmit kundër korrupsionit, nuk e pranojnë se përsa kohë që ndërmarrjet e mëdha mbeten në duart e shtetit, gjithmonë do të ketë tundim për t'i përdorur ato si një burim të lehtë të patronazhit dhe korrupsionit. Disa kritikë të privatizimit të Postës dhe Telekomit japin argumente të lishme kundër, edhe pse ato argumente i takojnë skaluarës. Këta kritikë duket se ruajnë ndjenja të nostalgjisë për socializmin luftës së ftohtë dhe të kohës së Jugoslavisë. Vendimi historisë në suksesin e këtij modeli ekonomik është i qartë, thuhet mes tjerësh në komunikatën e ambasadës amerikane, e cila sërish ka shprehur mbështetjen e saj për privatizimin e Postës dhe Telekomit të Kosovës. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.